Në gjatë demaku, sot do të jep dorëheqje nga pozita kryetarit të komunës dhe të kryetarit të degës së PDK-s në Drenas. Ky vendim vjen pasi gjykata e apelit u ka konfirmuar dënimin që ka dhënë gjykata themelore e Mitrovicës më 15 maj të vitit 2015. Demaku ishte i dënuar me 3 vjet burg së bashku edhe me vllan tjetër Fadil Demaku në rastin Drenica 2. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka njoftuar ditë më parë se sot do të drekojë në Prizren me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ai ka deklaruar se askush nuk ka ndonjë aspirat për ndryshimin e kufive me Shqipërinë, përkundrazisht synojnë hapjen e kufive sipas standardeve evropiane. Qendrat e votimit në Florida janë hapur për votim të hershëm në shtetin kyç të fushë betejës elektorale, pikërisht në Florida ku Hillary Clinton dhe Donald Trump janë në një garë të ngushtë me njëri tjetrin. Ndërkohë votimi i hershëm me post ka filluar në Florida disa javë më parë ku mbi 1 milion njerëz kanë shprehur vullnetin e tyre. France Football ka publikuar emrat e 30 futbolistëve që do të garojnë për topin e ardhë. Futbolistët që kanë shkëlqyer më shumë gjatë vitit 2016 janë përfshirë në listën e France Football për topin e ardhë. Ceremonia për ndarjen e këtij çmimi do të mbahet në 9 janar të vitit 2017, ku do të mësohet edhe fituesi i topit të ardhë. Për këto dhe informacione të tjera, klikoni në gazetën online parrotlla.net.